Aviva dhe Keith Siegel ishin në mesin e 240 pengjeve izraelite dhe shtetasve të huaj që u rëmbyen nga Hamasi më 7 tetor dhe u dërgua në Gaz. Pas 51 ditësh, Aviva u lirua si pjesë e një marrëveshjeje armëpushimi, por bashkëshorti i saj Keith, shtetas amerikan, ende po mbahet peng në Gaz. Aviva Siegel thot se ajo po lutet që bisedimet në Doha të japin rezultat. There's a deal on the table. Ka një marrëveshje në tryezë, por kam shumë frikë se ajo do të dështoj dhe se Keithi nuk do të kthehet në shtëpi, se të rëmbyerit nuk do të lirohen. Po pres, dua të shpresoj. Shpresa është e vetmja gjë që kam. Shenja e fundit se Keith Siegel është gjallë ishte një videoregjistrim i Hamasit i muajit prill. Burimet izraelite thonë se 41 nga 115 pengjet në Gaz janë vrarë, ndonse ky numër mund të jetë më i lartë. Analistët izraelit thonë se ky raund bisedimesh për armëpushimin është i rëndësisë thelpsore. Në njërën anë, ka një pritshmëri të madhe se ky raund bisedimesh do të çojë eventualisht drejt përfundimit të luftës në Gaz, dhe ndoshta do të mbështesë përpjekjet për të shmangur për shkallëzimin e mëtejshëm në pjesën veriore të kufirit dhe në raport me Iranin. Iran. Bisedimet vinë dy javë pas atentatit që Izraeli kreu ndaj zyrtarit të lartë të grupit militant Hezbollah në Beirut, dhe pas vrasjes të udhëhecit të Hamasit Ismail Haniyeh në Iran, për të cilën dyshohet se e kreu Izraeli. Irani dhe Hezbollahu janë kërcënuar se do të hakmerën, dhe një marrëveshje armëpushimi me Hamasin dhe udhëhecin e tij Yahya Sinwar mund të jetë vetmja gjë që po frenon një sulm ndaj Izraelit. Ekspertët ushtarak Izraelit thonë se marrëveshja mund të jetë e paarritshme edhe për shkak të insistimit të kryeministrit Benjamin Netanyahu që Izraeli të ketë një prani të përhershme ushtarake në kufirin ndërmjet Gazës dhe Egjiptit. From Hamas point of view, actually particularly Sinwar's point of view, nga pikpamja e Hamasit, sidomos nga pikpamja e Sinwarit, kjo është një vije kuqe, një vije vërtet e kuqe. Unë vlerësoj se ai kur nuk do ta pranonte këtë kërkesë dhe se ai do të preferonte të vdes apo të vazhdoj të luftoj para se të pranonte një kusht të tillë. Tani për tani nuk shoh mundësi për kompromis apo ndo një pikë të përbashkët ku takohen të dyja palet. Familjet e pengjeve dhe publiku izraelit po i ndjekin me shumë vëmendje bisedimet, me shpresë se do të japin ndonjë rezultat. Ata duan, si që kanë dashur për gjatë 10 muajve të fundit, që të afërmit e tyre të kthehen në shtëpi.